Përshëndetje miq të nderuar të Top Channel. Mirë se vini në kuzhinën më të dashur dhe më të shëndetshme shqiptare. Them më të shëndetshme sepse sot do të flasim për shëndetin, për gjallërinë dhe për energjinë. Kam një pyetje për ju. Si ja siguroni trupit tuaj energjinë e nevojshme për të përballuar të gjithë ditën, që ndonjëherë bëhet e gjatë ose edhe e lodhshme? Unë kam gjetur një zgjidhje dhe e kam pikërisht në dorë. Kam përgatitur një smoothie tepër të shëndetshëm, detox, i cili do të më furnizojë me energji. Do thoni ju po si? Patjetër fal përbindësit në fuqi, pikërisht Nutri 1200. Për të njohur me disa receta fantastike e për të përfituar ofertën, unë ju ftoj të qëndroni me mua, kthehemi për disa sekonda dhe më besoni, do të habiteni se sa thjesht përgatitet gjithçka me Nutri 1200. Nutri 1200 është ky përbindësh në fuqi, i cili ju vjen në ndihmë në vakte nga më të ndryshmet, për mëngjese të shpejta, për dreka të shëndetshme dhe për darka speciale dhe të freskëta. Nutri 1200 e gëzon këtë emër fal motorit plot 1200 watt që ai ka. Keni kujdes kur zgjidhni blenderin për shtëpinë tuaj. Të kesh një blender plot 1200 watt në Shqipëri është tepër e veçantë, sepse vetëm BCTV e mundson këtë fuqi blenderi. Jam shumë e sigurt që pyetja lind, "Okej, e kuptuam që është super blenderi, po oferta që do të rezervoj BCTV sot për ne, cila është?" Dhe unë jo më kot jam këtu, do ta ndaj këtë ofertë me ju. Sot Nutri 1200 me paketimin origjinal nga vlera 11.990 lekë, ju e fitoni për vetëm 7.990 lekë. Transport falas i mbuluar kudo që ju ndodheni në Shqipëri. Mjafton një telefonat në numrin që ndodhet i afishuar dhe në pjesën e poshtme dhe ne e sjellim kudo që ju ndodheni. Në paketimin origjinal të Nutri 1200 do të gjeni 2N, enën 1000 ml dhe enën 800 ml, 2 kapak, atë të konservimit dhe atë të konsumimit, gjithashtu dhe një libër plot e përplot me receta në gjuhën shqipe, i cili do t'ju vinë në ndihmë për të përgatitur vakte nga më të ndryshmet. Ju duhet vetëm të merrni dy vendime. E para, çfarë ngjyre dëshironi nutrin tuaj, të kuq apo të zi? Dhe vendimi i dytë, me vëmendje se është shumë i rëndësishëm, cila do të jetë receta e parë që do të përgatisni? Nëse është diçka speciale, ju lutem ta ndani dhe me ne në Facebookun apo në Instagramin ton me emrin BCTV Albania. Ne mikpresim gjithmonë recetat tuaja dhe më e mira do të ketë një super dhuratë speciale nga BCTV. Në pjesën fundore, ju do të shikoni këtu motorin i cili ka sistemin e ventilimit. Ky sistem ventilimi nuk lejon që motori të nxehet, duke eliminuar kështu në mënyrë absolute çdo lloj incident gjatë përdorimit të tij. Gjithashtu, këto tapa silikoni, të cilat e fiksojnë me tavolinën, bëjnë të mundur largimin e motorit nga tavolina ku vendoset, duke eliminuar kështu edhe një herë çdo lloj rreziku për nxehje. Ndaj ja u them me siguri të plot 100% se ky Nutri 1200 jo vetëm ju ndihmon për të gatuar dhe për të përgatitur receta tepër të shëndetshme, por mendon dhe për shëndetin tuaj. Thikat janë 100% çelik inox, që do të thotë asnjë mundësi për t'u oksiduar dhe 0% mundësi për të dëmtuar me kalimin e viteve. Imagjinoni çfarë kënaqësie është për nënat e reja të gatuajnë muhalebin për bebushin e tyre, po pse jo mund të përgatisnin edhe materialin që duhet për të vendosur brenda në biberon. Vendosni në brendësi pak qumësh, biskota dhe jate kësht, një gatim i shëndetshëm dhe tepër i shpejtë për fëmijën tuaj. Po ku ka më mirë se sa akullorën ta përgatisim vetë? Është kaq e thjeshtë. Mjafton të vendosim pak akull, pak qumësh të kondensuar, lule shtrydhe apo një frut tjetër që ju dëshironi, pak kos e vendosim në ngrirje dhe ja te kësht. Keni ftuar miq sot në mbrëmje, por nuk dëshironi të shpenzoni shumë të mëdha parash. Fare thjesht. Juve ju mbetet thjesht të zgjidhni filmin e preferuar se çfarë do të shikoni, sepse për koktejlet do të kujdeset pikërisht ky përbindësh që ndodhet pranë meje. Mund të vendosni kiwi, mund të shtoni pak tequila, pak lajm dhe ja te kësht. Siç po e shikoni, do të vallëzoj para syve tuaj koktejli më i shpejtë dhe më i shëndetshëm që keni parë ndonjëherë. Mund të përgatisni koktejl alkolik duke i shtuar tequila ose analkolik duke i vendosur ujë. Por meqense po flasim për orët e vona e për ato darkat me miq, lejohet pak alkol, po mos e tekaloni ama. Gjithashtu jo vetëm ky koktejl, po mund të përgatisni një shumëllojshmëri koktejlesh, e për këto ju vjen në ndihmë dhe libri recetave ku do të keni receta të shumëllojshme për koktejle nga më të ndryshmet. Kur zgjohemi në mëngjes, dëshirojmë energji. Kush nuk dëshiron ta përballojmë ditën plot energji dhe buzëqeshje? Po ku ka më mirë se sa ta përgatisim energjinë ton aty në Nutri 1200. Shikoni sa thjesht, unë për veten time kam vendosur lule shtrydhe, banane dhe pak kos.
ka mbyllur Nutrin dhe po vallëzonin para syve të mi vitaminat. Të gjitha do t'i përfitojnë në trupin tim. Dhe shikoni çfarë mrekullie. Më thoni, keni parë ndonjëherë smoothie më kremoze, gjithçka e njëtrajtshme, e prerë kaq mirë, kaq saktë dhe në mënyrë kaq precize. Gjithçka për një qëllim, që trupi im të më falenderoj dhe jam e sigurt që do ta bëj. Ishte tepër i shijshme që nësëra fjala kjo që unë kam përgatitur, por tani për kënaqësinë tuaj para se t'ju lëmë një video fantastike, unë dua të përgatis një smoothie për të parë dhe ju se sa thjesht gjithçka është kur përgatitet me Nutri 1200. Mund të vendosni banane, mund të vendosni moll, portokalle, mandarina, gjithçka që ju dëshironi. Shtojmë qumësht. Si pas preferencës, mund t'i shtoni dhe pak kanel apo dhe mjalt për ata që pëlqejnë lëngjet tepër të ëmbla. Nuk këshillohet shtimi i sheqerit sepse është i dëmshëm, kështu që për ëmbëlsues mund të përgatisni dhe mund të vendosni në brëndësi vanilje ose mjalt. E mbyllim. Mbyllja është tepër e sigurt dhe ju do ta shikoni me prova reale. E mbyllim fort në mënyrë që asnjë pikë të mos derdhet jashtë. E vendosim mbi Nutri 1200 dhe rrotullimi është kaq i thjeshtë. Ushtrojmë vetëm pak presion edhe e rrotullojmë në formë orare. Dhe voilà, ja te kam një smoothie kaq të bukur dhe kaq të shëndetshëm. E pa se si vallëzonte luleshtrydhja e lidhur me qumshtin për mrekulli. Shikoni të dashur miq, me prova reale, nuk kemi asnjë pikë jashtë, asnjë incident, asnjë papastërti në kuzhinë. Ndaj, mos nguroni, kapni telefonin dhe fitoni tani këtë mrekulli për vetëm 7.990 lekë. Unë e kam bërtime, kështu që shikoni se çfarë do shijoj tani. Le të shikojmë nga pranë se si është përgatitur. Në sa formë të njëtrajtshme është përgatitur. Një mrekulli. Imagjinoni, trupi do t'ju falenderoj, po pse jo? Edhe fëmia juaj do t'ju falenderoj. Vetëm kështu fëmia juaj nuk do të heqë dorë kurrë nga frutat, më besoni. Kësaj gote nuk i rezistojmë dot ne të mëdhenjt, imagjinoni fëmijët. Tani, unë gëzuar me ju dhe ndërkohë ju lënë në ndjekjen e një videoje fantastike. U kënaqa sot duke shijuar këtë smoothie. Doni të merrni vitaminat, fibrat, mineralet siç i ka krijuar vetë mëma natyrë? Por jeni tepër të ngarkuar gjatë ditës dhe nuk arrini dot kurrë ta realizoni. Ti zgjidh nëse do të kuq apo të zi. Super blenderi Nutri 1200 watt erdhi në Shqipëri. Nutri 1200 do të ndryshojë mënyrën se si ju përkujdeseni për shëndetin tuaj, fëmijëve, prindërve dhe të afërmve. Nutri 1200 nuk është as blender dhe as shtrydhse e thjeshtë. Ky produkt ju siguron të gjithë elementet që ju duhen për një stil jetese të shëndetshëm. Mund të përfshini perimet dhe frutat brenda në një smoothie të vetëm, tepër të përqendruar dhe i siguroni kështu fëmijëve të gjithë përbërësit ushqimor që ju nevojiten gjatë ditës. Detoksifikoni trupin tuaj nga kimikatet e padëshirueshme të akumuluara prej kohësh. Nutri 1200 quhet i tillë pasi ka një motor plot 1200 watt dhe thika super të forta çeliku. Është i sigurt, ndaj mund ta lani edhe në lavastovilje. Fuqia e këtij produkti është aq e madhe sa thërmon akulli në çast. Por çfarë ndodh nëse vendosni një copë tull brenda në Nutri 1200? U shndrua në pluhur. Në paketim do të gjeni një gotë 1000 ml dhe një tjetër 800 ml, të fuqishme dhe pa element BPA. Një kapak plastik dhe një tjetër që siguron konsumin e lëngut direkt nga gota. Thonë se bashkimi bën fuqin, e pikërisht ju jeni fuqia jon. Përpiqemi çdo ditë ta justifikojmë besimin tuaj dhe ju falenderojmë për të. Jemi këtu çdo ditë për t'ju prezantuar inovacionet më të reja, produktet origjinale që vijnë nga komuniteti evropian në Shqipëri vetëm nga BCTV. BCTV nuk ka shitës ambulant, BCTV nuk ka dyqane të rënë. Ne jemi pranë jush vetëm duke telefonuar në numrat që ndodhen gjithmonë të afishuar dhe në ekran. Jemi pranë jush 24 orë në 7 ditë. Mjafton një telefonat dhe produktet tona i merrni në shtëpinë tuaj. I tillë është dhe Nutri 1200. Mund vazhdoni ende ta përfitoni për vetëm 7.990 lekë në paketimin origjinal. Madje nuk duhet ta përfitoni, duhet ta shijoni. Nutri 1200 duhet shijuar, ashtu siç duhet shijuar dhe jeta. Ndaj, vazhdoni me telefonatat, përfitojeni, po mos harroni. Ju ftoj gjithmonë të ndani recetat tuaja me ne. Tani me lejen tuaj gëzuar e unë po shijoj koktelin tim.